Jemi këtu në të dopë për të prezentuar Karvanin e Liris, është një projekt të cilin e zhvillon organizata e qeveritare civil, e i cili është i përkrahur nga USAID, Agjencia Ndërkombëtare e Shtetit të Bashkuara për zhvillim. Koncerti në Tetov do tjetë një prej koncerte, prej 6 koncerte që do të mbahen në qytetet të ndryshme të Maqedonisë, dhe do të ketë 3 koncerte të mëdha në Shkup. Përveç kësaj, në komuna më të vogla, apo në vende më të vogla të cilët gravitojnë ka këto qytete më të mëdha, do të organizojnë ngjarje të vogla multimediale, me DJ, me përmbajtje vizuale, me përmbajtje të ndryshme artistike. Qëllimi i këtij projekti është që të inkurajohen qytetarët që të kyçen aktivisht në proceset e vendimarrjes në nivel lokal dhe në nivel qendror. Këtë e duam të demonstrojmë se kjo mund të bëhet edhe përmes artit dhe përmes kulturës, dhe se shumë artistë në Maqedoni janë artistë angazhuar që krijojnë një art të angazhuar dhe që vite me radhë flasin për lirin dhe flasin për të drejtat e njerëzit. Duam të inkurajojmë qytetarët që të flasin lirisht, të krijojmë lirisht dhe të jenë të vetëdijshëm se pa pjesëmarrje aktive të qytetarëve në rrjetet shoqërore nuk mund të ketë ndryshime në më të mirë. Koncerti në Tetov do të mbahet më 26 gusht. Para asaj do të jemi në komunën më 25 gusht do të jemi në komunën e Gostivarit, të Gjefshishtit dhe të Bogovinës. Ku do të kemi ngjarje më të vogla kulturore dhe ku do t'ju mundsojmë qytetarëve të këtyre komunave për të ardhur ditën e nesërme më 26-të në Tetov për të ndjekur koncertin e madh. Momentalisht nuk kemi një, do të thotë, një listë përfundimtare të artistëve që do të marrin pjesë më 26-tin, për atë shkak jemi edhe këtu në këtë ditë të hapur në Tetov, që të bisedojmë me grupet muzikore të Tetovës, të bisedojmë me artistët vizual, të bisedojmë me poetët, të bisedojmë me shkrimtarët, dhe të shohim se si do t'i kyçim ata drejt për së drejti në aktivitetet e karavanit. Karavani do zgjas prej, do të fillon, dje filloj formalisht dhe do të zgjas gjithë në fund të rajonit të Pologut, të bashkangjite në aktiviteteve të karavanit dhe të jenë sa më aktiv në artikulimin e kërkesave dhe nevojave të tyre.